Partisë Socialiste në qarqe, në Shkodër, Edona Bilali, ka njëri, ka një informacion dikush për të? Ka dhënë Rama sot konferencë për shtypi, ka prezentu se cilën nga... Jo, po flasë në i gjë njoje për te i prezentimit. Ka qënë drejtoreshe tatimeve në Vlorë. Jo, jo, është Resulaj. Edona Bilali, më falë, nuk besojnë Bilali. Edona Bilali, Shkodra. Pranvera Resulaj në Vlorë, Greta Duraku në Kukës, Eni Zake në Korqë, Lavdrim Krashi në Dibër, Hatigje Ekonomi në Berat, Luljeta Bozo dhe Najada Qomo në Tirani, ka të ndyja bashkë, Erion Brache në Fjerë, Evis Kushi në Elbasan, Mireja Kumbaro në Gjirokastër, Lindita Nikolli në Lezhë, Milva Ekonomi në Durrës. Vetëm Brache që nga burë në gjithë të listën? Jo, dy, është edhe Krashi. Edhe Krashi, po, edhe Krashi që është emri. Pra këto janë drejtuesit, ndërkohë që Partia Socialiste ka ndjekur një filozofi tjetër, pak në ndër tani, duhet i shohim listat eksakt, nesër do të kemi më konkretisht, emrat e drejtuesve të qarqeve dhe politikanët më të rëndësishëm kanë zbritur në listë, për të dhënë një lloj shembulli që ose për të dhënë një lloj optimizmi për votuesit, por njëkohësisht për të parë se sa vota mund të marrin për të ngjitur sipër. Ndërkohë që, po, ndërkohë që Partia Demokratike ka emrat kryesorë në kryet listës. Po, Juli. Partia Demokratike nuk ka asnjë zonjë që të jetë në kryet listës nga listat paraprake që kemi deri tani. Partia Socialiste i ka të gjitha zonja, ka vetëm dy burra. Tash ato zonjat i ka vendosur për imazh më shumë se nuk janë drejtuesi. Flasim si për ballë. Ka Jurita Tabakun PD, e dyta më njëherë mas bashës zëre se është për kryesim listës. Si? 8 marsh është do. Flasim për kryesim listës. Si mund të jofë gratë kështu? Nuk thash, fal, baton, asnjë nga me përjashtim disa ministre, nuk janë që do mbajnë peshën e qarqeve tani. Kjo është gjetje politike, nuk është realiteti politik. Gjetje estetike, më shumë. Gjetje estetike, po nuk po votojmë për estetik, po votojmë për zgjedhje. Duhet të votojmë kush qeveris Shqipërinë. Po janë persona. Po ti ishte për estetik, baton, rrezik lista PD-s, del më mirë. Po Najada është dëgjoj. Po mirë, dakord, dakord, po e kam fjalën, nuk janë drejtuese politike. Jan figura publike. Kur flas drejtues politik, flas njerëj që shkon, që do marrë përgjegjësinë. Shkullaku, si duken? Shiko, është vendosja e Ramës për të vendosur emrat më të fuqishëm politik më poshtë. Atëherë kjo është një strategji, po thosha unë, duket estetik në pamje të parë, por këtu mendoj unë që Rama ka bërë zgjidhje politike. Kjo është ndoshta nga rastet e rralla kur një parti që qeveris për 8 vjet ka frikë të të marrë përgjegjësi me emrat që ka qeverisur të 8 vjet. Ka nxjerrë emra 3 për të shmangur asociacionin, po asociacionin. Shmangur pikërisht asociacionin me premtimet e pambajtura, me akuzat për korrupsion, me aferat ku janë përfshirë shumë drejtues të lartë Partisë Socialiste, dhe po ta vëshrej vetëm socialist, është Braça. Mirëfilli është Erion Braça, i cili edhe kur prezantoi Rama, e vis kushi Mirela Kumbaro, Linda Nikolli, Milva Ekonomi janë figurë të qeverisë. Socialist. Po. Nuk po flas për Rilindas. Nga socialistët është Erion Braçe, po e mban mend, dhe kur Rama bëri ndryshim... Rama kështë dalë me të rëndafilin sot, si sigël. Po e ka ndryshu në gjyre. Po. Po e mban mend, dhe kur bën ndryshimet në qeveri, që bëri Rama, pa pritur, Asambleja Parti Socialiste shpërtheu duart rokite kur dëgjua emri Braçes. Sepse gjithë emrat e qeveris më pashme që Rama, kur futi zotin Caka dhe zonjën Besa Shaini nga Kosova, ato ndryshimet. Në që bënë atë kohë, i vetëmi që mori duan të rokitë që Erion Braçe, sepse asë një emër tjetër po thuj se ishte i panjohë. Po. Tani pse bëhet kjo? Pse? Sepse këto emra ti, absolutisht, nuk i ke dëgjuar për para. Me gjitha të mund t'jen njerës shumë të zotën, në profesionet e tyre nuk i... Unë personalisht i njofë një pjesë të madhe. Po. Që nga Lat Krashi, që nga Lurita Bozo, që nga Najada... Jo, jo, Lurita Bozo, Najada një njohim, flas dhe emrat që nuk që një gjurë, po. Zotin Krashi e njof, edhe të tjërët një pjesë të tyri kam njohë e personale, po të temë pa njohër në opinionin publik. Zakonisht, është opozita ajo që synon drejt emrave të njohur. Pse? Sepse do të bëj një loj hapje, do të të rejqi interesin e shtresave të ndryshme si alternative pushtetit. Pushteti garon me bilancë. Ja si kam qeverisur 4 vjetë, ja si kam qeverisur 8 vjetë, këta janë njerëzit me cilët unë kam realizuar premtimet e mija, dhe me këta njerëz unë kërkoj votat, po të qeverisësh me ca, ti heqësh, të nxjerrësh sa tjerë, ti mëqefësh ata... është breziri të ardhmes. Ti mëqefësh ata që kanë përgjegjësi, ti qosh në fund të listës, apo ti bësh drejtues qarqe, pa i nxjerrë me emra kryesor, dhe unë mendoj që më mirë Rama nuk është arsye estetike, është arsye taktike. Më mirë të vë Edona Bilalin që se ka dëgjuar njëri sa Ilir Beqen. Prapë Ilir Beqen Shkodra. Po ta marrin me radhë. Drejtues qarku. Me radhë gjithë kapi, kë ka drejtues real. Pra po quan një strategji për të shmangur. Ky është makiazh për të shmangur përgjegjësinë e 8 viteve qeverisje. Në qoftë se ti ke qeverisë mirë, nxil shesh me danit
dhe thua, këta janë njerëzit që meritojnë votën e shqiptarëve, sepse s'u kanë gënjur 8 vjet, i kanë mbajtur premtimet e tyre, kanë realizuar objektivat, dhe janë njerëzit më të ndershëm dhe më integritet që ka Partia Socialiste. Po të qeverisësh me njerëz